Zakonisht duam të ngacmojmë, por edhe të ndihmojmë. Editi Luce u befasova kur mora vesh që Liliana ka një pension minimal dhe u ndjeva edhe unë i turpëruar. Imajno sa vite... Ka personin e, atë pensionin e... Jo. Si jo? Ja. Më mbjeton me 200.000 lekë të vjetra në muaj. 300 është vërtet. Më falë, 300, kështu një thirrje publike gjithë institucione publike që të kthejnë... Ja, ma nuk e besoj. Më falë. Po si një ikon... Po. Edhe unë jam befasuar. Kështu që besoj Ministria e Kulturës, qoftë edhe qeveria ose presidenca. Jo, kam aplikuar dokumentat aty, kam në ministri. Lilian, do iki unë të thyrë një derë, me thonë drejtën, të Ministria, të Kryeministria, si ka Kryeministria këto, por me thonë drejtën unë desha në të bëj pyetje. Mos është në këto institucione në një që të ka lakmu dikur dhe ti ke qenë këshu kalkarose, këshu katrore. Se me thonë drejtën atë kohë të kanë lakmu shumë, Lilian. Edhe vazhdoj këto mbeturinat e socializmit akoma. Gjelozit e viteve 70-80. Në një zyrtar i fundit se do kënë në pension. Ja, më do keta, lado ke. Se di.